Edhe më tej mbetet e pasigurt nëse do të lejohen ose jo të mbahen dasmat dhe ahengjet e tjera në për restorane dhe në ambjente të mbyllura. Qeveria nesër do të vendosë për masat mbrojtëse dhe restriktive, por nuk dihet nëse në rend dite do të jetë edhe kërkesa e gastronomave, të cilët për javë të tëra kanë protestuar edhe para qeverisë. Nga Oda e Pavarure Hotelierike kërkojnë që të mos kufizohet orari i punës së tyre, të lejohet muzikë gjallë, më tepër persona në tavolinë, por edhe organizimi i festave më të mëdha sipas protokolleve të caktuara. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi pati paralajmëruar mundësinë për lehtësimin e punës së gastronomëve ka fundi i muajit maj, por një vendim i tillë për këtë sektor ende mbetet pezull, siç njofton Agjencia Lajmeve MIA, duke u thirrur në konfirmimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Edhe përkundër uljes së numrit të infektuarve me koronavirus, nuk do të ketë lehtësim të masave restriktive. Ata apelojnë që të respektohen masat kufizuese, ndërsa për kërkesat e pronarëve të objekteve hotelierike ende nuk ka një vendim zyrtar. Mia njofton se Komisioni për Sëmundjen Ngjitëse në mbledhjen e mbajtur mëngjesin e sotëm ka sjell vendim që të mbeten në fuqi masat aktuale restriktive. Ora policore dhe matej do të filloj nga mesnata dhe do të zgjas deri në ora 4 të mëngjesit, ndërsa lokalet do të punojnë deri në ora 23:30 minuta. Vendimi për lehtësimin e masave u soll të hënën e kaluar në bazë të pasqyrës epidemiologjike që konstatoi ulje të numrit të rasteve të reja dhe lehtësim të kapaciteteve spitalore. Por edhe përkundër numrit gjithnjë më shumë në rënje të rasteve pozitive, autoritetet vlerësojnë se masat duhet të respektohen, ndërsa në mesin e tyre mbetet edhe mbajtja e maskave në ambient të hapur.